Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Stresi nuk ka humbur as pak kohë, pasi fitoi spektaklin në Kosovë përpjesh kthyer fuqishëm koncerteve të tij. Së fundmi teksa ka performuar në një nga klubet e Tiranës, Arkimed Lushaj u ka bërë sërish thirrje fansave të tij të mbështesin Luizin. Teksa po performonte këngën e tij Mos u dorzo, ai ja dedikoi këtë konkurrentit të spektaklit Luizin. Kjo nuk është hera e parë që Stresi mbështet publikisht Luizin. Edhe kur doli nga shtëpia e famshme në Kosovë, ai u kërkoi të gjithëve që të votonin artistin nga shkodra.